a ka një opsion së bashku të tërhiqet? Po, nëse nuk realizohet. Po, për atë na e kemi kërkuar vazhdimisht dialogun. Dhe gjatë dialogut kjo është e mundshme. Por, ta dini se prej datës 13 kur filloi qeveria të takohet me Këshillin Grevis të BSPK-s, që është edhe ata kanë shpall greven, edhe zakonisht nuk dha asnjë ofertë tjetër përveç asaj pakos sociale, pakos mbështetëse që e dha me 3 shtator. Ajo që i përfshin të gjithë qytetarët e Kosovës në nevojë. Dhe na jemi shumë të gëzuar që e ka menduar ashtu. Por kërkesa jonë ka qenë brenda pakos sociale. Ne kemi kërkuar shumën prej 100 euro të bëhet deri te zbatimi i ligjit. Për këtë po diskutojmë, pra ju keni një kërkesë, atë kërkesë e di gjithë Kosova dhe ideja është se si ju të tërhiqeni nga atë deshta ta them. Derisa qeveria, nëse në rast se qeveria ka thënë që janë 50 euro. Po. A dhe ne kemi thonë jo 50, por kemi thonë 100. Atëherë qeveria duhet të lëvizë për ofertën e dytë. Aja ka kuptimin dialogu, por jo eni, bisedojmë, vazhdojmë edhe nuk leviz një euro nga 50 euro. I këtë ministri djetë dhe që ka 3 propozime që i ka dhënë për zbashkën, por që asë njëra për tyre nuk janë përfilur për josh. Ata i kanë 3 propozime? Po, qeveria tha, kërë ministri deklaroj gjënë kuvend, ka 3 propozime që i kam dhënë për zbashkën, që nuk janë përfilur për tyre, dhe një din ko tha që zbashkën e ka personale me mu, si kërë kanë kundër meje, tha kërë ministri, po citoj. Kërë ministri mund të thotë që fardon, por na nuk kemi asë një ofertë, për veç që kërë ministri dhe gjithë ministrat e ti, dhe gjithë komisionet e ti, gjithë deputet e ti, flasin me fjalët e ti, se ne kemi bërë për zbashku. Kur gjithë s'kanë bërë, ata flasin vetëm për kohën e arshme që ka do të bëhet. Dhe kohë arshme nuk qesin data. Zotin Kushaj. Ai thotë se do të zbatohen sigurimet shëndetësore, ai thotë se do të zbatohet pakuja e sigurime pensionale, invalidore, ai thotë se do të zbatohet ato vitet që 9-15 të fuqizohen për shkak se kolekta në arsim dhe gjithkund shkojnë në pension me 90 euro në rase nuk i kanë 15 vite përvoj pune para lufte që është grabit fondi pensional nga Serbia. Dhe këto a i fletë se do t'i bëjmë, po kur do t'bëhen? Madje madje edhe pakon që e kalëshu pakon sociale, a e kalëshu deri të 10-ori dhe në 10-ori në dërbriten. Qka do ndonë në vitin pas 10-ori? Kjo pyës konkretisht. Sot është dite premë dhe thuaj se gjatë këtyre 4 jave gjdo e hënë ka qenë diskutat.